Sezoni veror turistik për qytetin e Durrësit tashmë është në prag. Imazhi propagandistik i vlerave të tija, si plazhi kryesor i vendit, dëmtohet shumë nga fëmijët e shtresave të marginalizuara që lypin çdo ditë në rrugë, të cilët i inkurajuar nga prindërit dhe tutorë, shpesh bën të bezdishëm për vizitorët e huaj. Sipas Olta Dedet, specialiste në drejtorinë e shërbimeve sociale të qytetit, këtë fillim viti nga muaji janar deri në mars, janë identifikuar sipas sondazhit të bërë rreth 20 fëmijë problematik. Numër ky që vjen në rritje gjatë ditëve të verës nga prurjet prej qyteteve të tjera. Le të themi një shifër të fundit nga janari në mars të 2018-s që ne flasim, janë rreth 20 fëmijë që janë identifikuar. Problematikat janë nga më të ndryshme, kryesisht problematika ekonomike, sociale, familje që transferohen nga qytete të tjera dhe vinë edhe jetojnë edhe punojnë në Durrës për pjesën e sezonit veror ose për pjesën e kohës më të mirë. Dede bën me dije se ka një program lokal për zgjidhjen e këtyre rasteve dhe menaxhimin e situatës problematike. Ka një plan lokal në fakt për menaxhimin e rasteve edhe për zgjidhjen dhe për dhënien zgjidhje deri diku të rasteve të familjeve që nxjerrin fëmijët për të punuar dhe për të lypur në rrugë. Po implementohet plani lokal. Thash, fëmijët që janë nga Durrësi janë menaxhuar gjitha rastet, jemi munduar që t'i reintegrojmë në jetën normale. Fëmijët që vinë nga rrethet, maksimumi që bëhet është identifikimi dhe referimi në rrethet nga cilat vinë. Për të zgjidhur fenomenin negativ të shfrytëzimit të fëmijëve lypse në rrugë, kërkohen projekte dhe fonde shtetërore natyrisht, dhe më shumë kërkesë përgjegjësie.